Në ndeka e Forumit Rinor Islam-Sllatinë realizoi edhe një projekt. Kësaj radhe bëhet fjalë për leximore dhe qendër kulturore. Rëndësia e kësaj biblioteke është ngritja e dijes për lexim, pajisja me tekste të lëmive të ndryshme shkencore, mundësia e mirë që i ofrohet të rinjve për të mos mbledhur rrugëve dhe të qëndrojnë pjesën më të madhe të kohës nëpër kafene por të vizitojnë lokalin e uranotekës dhe leximores, në të cilën do të kenë mundësi të lexojnë në të gjitha sferat. Duke pasur parasysh gjendjen ekonomike të shoqërisë ku jetojmë dhe veprojmë, mendojmë se sadopak do të zbusim nevoja studentore, pasi kemi venduar 5 kompjutor ku studentët nuk do të kenë nevojë të paguajnë vende ndryshme. Mirë po të njëjti do të mund të shfrytëzojmë pa pagesë për punimet e ndryshme shkencore. Ndoshta edhe ndër më kryesore se studentët e Sllatinës do të ofrojnë edhe më tepër ndërmjet veti dhe se do të shkëmbejnë përvojat e tyre, theksohet në një komunikat lëshuar nga Forumi Rinor.